Ndryshe nga 9 legislaturat e tjera, Edhjeta i gjeti ish liderin e Partisë Demokratike Sali Berisha jashtë grupit parlamentar demokrat. Po kështu u krye dhe hyrja e tij në kuvent. Ai mbërriti vetëm pasi gjithë grupi i deputetëve demokrat kishte hyrë në sallë. Sali Berisha u shfaq në orën 10 para hyrjes kryesore për në kuvendin e Shqipërisë, ku makinën e tij e rrethuan mbështetës që e pritën me ovacione dhe brohoritje dhe hodhën lule drejt tij. Me dy gishta lart, Berisha doli nga makina për të përshëndetur simpatizantët. Ai tha se përjashtimi i tij nga grupi parlamentar është një pazar i turpshëm i Lulzim Bashës dhe Edi Ramës. Për shpëtimin e Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë nga pazaret e turpshme, pazaret e fliqura të Lulzim Bashës me Edi Ramën. Del nga kjo betej, me forë, dhe sigur se kur në fitore, rrëft Partia Demokratike, rrëft Shqipëria. Në oborrin e kuvendit e deri brenda, Berisha u shoqërua nga deputetët Edi Paloka, Flamur Noka dhe Tritan Sheu. Një përshtetjet për zemër. A ju në reshtin e para fundit të salës o kuvendit, dërsa para ti ishin ulur Basha dhe deputetët e tjerë të Partisë Demokratike. Sali Ram Berisha, Qarku Tiran, Partia Demokratike, Alianca për Ndryshim. Seanca nuk zjati shumë dhe jashtë kuvendit, Sali Berisha sërish u prit nga simpatizantët dhe mbështetësit e ti. Vetish kryeministri para lajmëroi edhe një herë se do të bëjë gjithçka për të rikthyer sovranitetin Partisë Demokratike. Kompromisi Basha Rama është nul and void. Në çdo kohë mund të hynë Selin dhe t'i sigurt ju që do të jetë shumë afër dita kur Partia Demokratike të rifitoj të gjithë forcën, të gjithë vendosmërinë, legitimitetin për të shporur një klik sunduese të bazuar mbi krimin, drogën, dhunimin e votës së qytetarëve shqiptar dhe pazaret e fliqura me ata të cilët e shndrojnë Partinë Demokratike në fasadë opozit.